takohemi në studio miq këtë radhë për të folur për një shfaqje shumë të bukur teatrore që do të jepet së shpejti. Është më saktë një komedi, ndaj e qeshura nuk do të mungojë. Kjo është pak po e sigurt. Është pjesë e Metrofest 5 që organizohet nga Teatri Metropol edhe ndër të tjera që është një realizim që i përket trashëgimisë dramatike, teatrit dhe edukimit. Gjithashtu duhet theksuar që në këtë edicion në fakt janë përzgjedhur për të vendosur në skenë larmit tekstesh që i përkasin viteve 1900. E në këto momente do të flasim në fakt për një prej tyre, ndaj fillimisht lejohemi që të prezantoj personazhin. Është një aktore shumë e bukur, shumë e re në moshë, por mbi të gjitha prej vitesh e angazhuar. Bëhet fjalë për Ketjona Becnikaj. Mirëmëngjes Ketjona. Mirëmëngjes. Mirë se më erdhe. Unë jam shumë e lumtur ku kam aktor, se e di që nuk mungon asnjëherë buzëqeshja në fakt. Edhe mbi të gjitha nuk mungon pozitiviteti dhe energjia që ju karakterizon edhe në tërsi. Edhe unë jam shumë e lumtur që ndodhem këtu. Kënaqësia është edhe imja. Sot do të flasim për dy gjëra shumë të rëndësishme. Po e nisim me shfaqjen fillimisht, një shfaqje që i përket Lulo, pikërisht që i përket viteve 1932, mos gabohem, për qenë e saktë. Vjen me një tematikë interesante, por unë dua të di fillimisht si u bëre pjesë kësaj trupe për të dhënë një shfaqje Lulo. Unë prej vitesh jam aktore brendshme në Teatri Metropol, pa çka që e kam detyrë, e kam dhe kënaqësi, edhe kur më propozua, domethënë nuk kisha fare dëmendje, po mendja parë më tha, po, Ketjona, futu të pjesa. Qfarë roli do kem ti? Lërë pasaj më flasim për rolin, se në fakt, unë kam rolin e Guguqes, janë dy personaje femra, është Halla edhe Mbesa. Unë kam rolin e Mbesës, Guguqes, Guguqe është një, si të themi, ne kemi sjell pjesën, para se të flasim për Guguqen, ne kemi sjell pjesën në kohët e sotshme. Do me thënë, ne kemi përshtatur pjesën vitit 1900, po e kemi përshtatur në këto, në vitet e fundit, do me thënë. Guguqja është një personaj, më thaj që ti tashi duhet t'jesh pak pjeshkëllojnë, le t'jemi në thonjza. Edhe ti më shpe e gati. Në duhet t'asilësh në këtë format. Okej, në regu, thash, që që kam mjaftushëm informacion me që pjesa është, do më thënë që do të përshtatet ditët e sot. Tani, u themi pak subjektin, shumë shkurtimisht të gjithë atyre që në ndjeke, sepse ju të gjithë e kanë idejnë e veprave të viteve 1900 me të drejtë, absolutisht, dhe më pas ndalimi pak sa tek roli ju të specifikisht. Pra, për që farë për në fjalë kjo shfaqje? Është një temë shumë interesante, pavarësisht se është e viteve shumë për para, por shfaqja flet leku dhe dashuria, që janë, dhe më thëmë, dy përbalje, janë dy përbalje, dhe më thëmë, i disë njëra tjetërës, që edhe në shfaqje biles trajtohet në mënyrën, si të thuash, më të mirë të mundshme për ta kuptuar publiku, dhe më thëmë, se cila vlen paraja apo dashuria. Dhe mendoj se kemi sjell në një mënyrë aq të mirë, nuk dua të flas domethënë që jo po ne jemi aktorë të mirë, jo po kemi sjell, jo po kështu. Se kjo duket, s'ka nevojë. Por duket edhe në jetën e përditshme, domethënë kjo gjë më bën shumë më të lumtur sepse publiku nuk është se do rrit të shofi, jo po se na mërziten këta, jo po nuk është temë interesante, por temë si kjo domethënë që është më aktuale, nuk besoj se do të kemi. Për shembull, nuk besoj se do të kemi herë tjetër për ta bërë domethënë shëmbulltyrën më të mirë të kësaj teme. Po ti si e gjendur, se vërtet është një problematikë që si duket i përket viteve 1900, por në fakt e kemi edhe sot. Edhe ti si e ke parë këtë pozicionimin tënd, qoftë me tematikën që trajton vepra, por qoftë edhe me rolin tënd, që mund ta prekim pak edhe më konkretisht. Në fakt e kam pak të vështirë. Cila ka qenë pjesa më e vështirë? Flasësh për veten? Jemi në gjatë kohës. Jam gjatë gjithë kohës, do më thënë, flasë për rolin tim që o zëti madhë, jo po kjo këtu, jo po kjo aty, si jo po unë dua lekun, jo po kjo këtu, jo po unë si dua këtë, jo po unë du qënë me lek, dhe kam pas shumë vështje me thënë drejtë, se unë nuk është jam përbalur ndo njerë me një personaj të tilë. Kur bëhet Metrofestin Metropol, ne sjellim drama shumë të hershme, dhe kam pasur rastë, do më thënë, që kam luajtur rolin e malsores, rolin e një gruaje të vjetër, rolin e një gruaje, do më thënë, në gjendje vështirë. Ky është i vetmi rol që unë kam pasur pak vështirësi, me thëmë drejtë. Po, kush ka qenë meraku më i madh që ti kisha? Fakti që nuk e sillje personazhin ashtu siç tu kërkua, apo vështirësia për të përshtatur me këtë lloj profili, le të themi, që ka personazhi? Më tha regjizori, Blendi Arifi, që të cilën e përshëndes në këtë rast,
më tha, këtë jona tha, të lutem, ta lëm pas Guguçen, se do kthehemi pastaj. Ti tha si këtë jona, dhe si e bën për vete një mashkull. Dua të ma luash tani. Unë e kam pas shumë vështirë në fakt. Sepse sepse do më është ai, e ke parasysh ai sikleti i vajzës për shembull, që shikon se më çfarë nga çmar, po pra çka nga çmar. Kështu që okay, thash do ta bëj me vështirësi, po prapë se prapë do ta risjell, domethënë, do ta risjell personazhin ashtu siç. Si duket e ke kaluar me sukses si prov? Për të ishtat ka dhe në rolin. Këmë bërë e për vete gjatë provave. Po të ishtë më pastaj. Edhe pastaj patë më të letë për të përshtatur pikërisht me personazhin që të aktua. Ne gjithë, dhe më thënë, aktori ka një teknik të vetën, dhe më thënë, për qëndrimi, imaginata, edhe me këto dy teknika e ka më të letë të sjedhë një personazh në jetë. Kështu që Guguçen besoj që e kam kaluar me sukses. Me gjitha të një loj feedbacku edhe e ke marrë, qoftë nga ta që janë profesionist, por edhe nga i publiku që e ka parë. Dhe njëra fundit ishte dje. Qëpar kanë? Bëm provën generale dhe sigurisht që urimet nuk munguan, kështu që jam e lumtur për këtë pjesë. I kjo është sukses, pa diskutim dhe duhet vlerësuar. Por, qëpar vështirësi e ke patur më te për kërë referohemi edhe si jeles me aktorët e tjerë, duke qënë si është faqe, është live, është emocion, komplet tjetër? Shfaqet teatrale janë një emocioni papar. Do më thënë, në qoftë se do më thonin, këtë jona kë preferon më shumë filmin apo teatrin, them teatrin, sepse në teatr je aty për aty, nuk e gënjen do të publikun. Por fryma që kemi në grup, do më thënë, si institucion, është shumë pozitive. Do më thënë, unë nuk kam punuar asë njerë një dëntime me një grup më të mirë se ky. Nuk po flasë vetëm për pjesën e kësaj shfaqe, po flasë edhe për pjesën e brëndshme të trupës e teatrit. Kështu që për këtë pjesë jam shumë, po shumë e lumtur. Po do kishe ndo një rol për shumë që do refuzoje, që do thoje, kjo personazhi nuk më njëtë fare dhe nuk mund të luaj? Jo, në fakt, jam e gatshme që të luaj çdo lloj personazhi, përsa i përket teatrit. Këtë do evidentoje si personazhin më të vështirë që të është dashur për të luajtur? Të pak të në këtë shfaqe që ti ke marrë pjesë. A, në këtë shfaqe? Në këtë shfaqe, nuk e di... Në shfaqe të tua, më të fundit, i referohem roleve që ke luajtur. Nuk është se kam dë një personaj, do më thënë të gjitha personaj... Ose më sfiduesi, më të shojmë dhe në këtë drejtim. Më sfiduesi. Tani nuk është se më vjenë do një ndërmëndje se... Do thë që s'ka pak. E di pëse se... Pra... Nuk është se kam... Jo po ky, jo po... Jo, nuk kam pasur. Do më thënë, gjitha personajët i kam analizuar, i kam realizuar në pjesën më të mirë, do më thënë, nga jo që ka bëjun. Kështu që... Po, sa ko të duhe? Për shumë, këtë jona, nësi referohemi roli tënë në këtë shfaqe? Guguçes. Guguçes. Se si më duke të trasë Guguçja. E më rritë këtë jona, të përshtarje qik më shumë. Po, duhet të të shonë rol që ndoshta të lidhem edhe me... Të mirë presim, kur duhet që të vish. Pa tjetër, më shumë kënajsi. Kur i referohemi roli tënë, Guguçes, sa kote është dashur për të përgatitur, për të futur në brëndësi të personajit, pasaj për të arisjel, se ne si publik shojmë vetëm atë pjesën e jashtme, që është momenti kër ju luani në teatr, po në fakt, pas asaj pjese që ndrojnë shumë ditë, shumë kohë që ju bëni prova, studioni personajet, janë absolutisht një punë e jashtëzakonshme nga pas. Ne, pa çka se kemi pasur një kohë pak të shkurtër, le të themi, për ta ngjitur në skenë pjesën, ne kemi bërë vetëm një javë prov tavoline, që është faza e parë e analizimit tekstit, personajit. Dhe pas e jemi hedhur në skenë, një javë. Ne kemi filluar në fund të tetorit punën. Jemi me datën 11 nëntor, që është shumë, po shumë kohë shkurtër, për cilë një shfaqet mirë, le të themi. Bëm një javë prova tavoline, pas a ju ngjitëm në skenë, dhe roli Guguçes ishte pak problematik. Dhe nuk është se kam pasur shumë vështirë, se kam parë Guguçe në përqytet, kështu që se kam pasur shumë vështirë, për ta shëmbullur në trupin tim, në personë. Po si ishte si jetë?
për gjitha ata guguçet që edhe mund të na ndjekin. Si të duket, e kanë vështirë shumë për t'ia dalë mbarë? Nuk është se e kanë shumë vështirë, se përdorin, nuk përdorin shumë mendjen, përdorin fizikun. Aspekte të tjera. Po, por unë si këtë jona e kam pas pak të vështirë. Po guguçet nuk e kanë fare të vështirë të bëjnë një person për vete. Me duke përdorur rasitet e tjera, si që ta. Do i përdorësh dhe këto aftësi në jetën të në reale tani? Tani në qofë se i kemi. Po jo se të bësh të këtë rol, kam përshqipin që... Nuk përse e kemi për ta... A të ndohë që të përfitosh edhe aftësi të caktuar nga rolet që ti luan nga personaje? Do me thënë, sa merë nga ato personaje në jetën të në reale? Se mendoj që është pak e vështirë të bësh atë njeri unë eftot, që unë futem në role dhe që ndroj vitëm si aktori dhe më pas këthem në përdiqëmërin time dhe haroj fare se qëpar roli luajta. Ka një loj besoj lidhje, ju ndohë? Po marë shkas do me thënë që nga shfaqja e parë, që kam bërë rolin e një malsoreje. Nga jem origin. Jam tropojane me origin. E ke qarë. Kam qarë. Shfaqja ishte më sukseshmja. Nuk e kam pasur... Ske dalë fare nga vetja. Fare. Vetëm jepi, fonë këtë jona. A i ka qenë roli që kam bërë, jo shumë më pak punë, se të gjitha personajët duan punë, por ka qenë një nga punët që unë kam bërë, si të themi, punën shumë më të mirë, se nga njerë duhet përshtatësh dhe me gjuën. Pa qka se edhe mund të asilëm në gjuën standarte, në disa për shumëll fjalë që luen edhe sot, por ajo ka qenë shfaqja që unë e kam qarë, edhe kam futur dhe nga vetja, nuk karoj të fusë nga vetja, se ndoshta diçka nuk më delë. Edhe mund të afus nga vetja, një veprim, një gestikulacion, një tik nervor. Po gjithë sa përqind, le themi, e jep nga vetja në këtë drejtim? Nuk duhet t'japim shumë, se kjo është regullin nëmër një. Po edhe eftot nuk qëndrondot, edhe jashtë nuk qëndrondot. Sigurisht, mendoj, besoj 20%-30% mund të afus nga vetja. Pastaj, gjërë t'ja duhet t'i marim... Sa merë nga personaje? Impaktohesh, disi? Sigurisht, po le themi që në fakt me thënë drejten në qoftë se ti ke një personaj që ti nuk dënë të luash, ti duhet të luash, qoftë se nuk e dënë, ti duhet të duash, edhe kjo është, do me thënë, regulli nëmër 2 i aktorit. Kështu që në qoftë se unë nuk kam dashur të luaj një rol të guguçes, duhet ta luaja se s'bën. Sepse na bën mirë, domethënë, është edhe një sprovë jona. Pra aktori nuk duhet thotë jo kur i referohemi roleve të caktuara? Sigurisht, vetëm në qoftë se ka probleme për shembull të jetës personale, mendimi im, si gjithmonë. Vetëm në qoftë se ka ndonjë problem të jetës personale ose për shembull në qoftë se ka ndonjë, si të thuash, nuk dua të them hatërmbetje midis regjizorëve, aktorëve, se kjo është gjëja më... Unë për shumë nuk... Ja, nuk përqen... Të pak të në punë, ja. Por për mendimin tim nuk duhet i thua shërë një roli, sepse është... është gjëja mërë mjë që tjepet, mundësia mërë mjë që tjepet, dhe më thënë, për ta shfaqë vetën sa doj vogël tjetë roli. Ti duhet i thua shërë po, sepse në qofë se ti për shumë u lija sa i fushë, që është gjëja mërë nësishme, nuk duhet i thua shërë jo. Unë për shëmbull kam qenë dhe në shfaqet të tjera, mbrapa kuintave, mbrapa skene, vetëm duke kënduar. Do me thënë, unë kam barua liceun artistik të mezme dhe më për kanto, të lartën për aktrim, dhe edhe në qoftë të se nuk do isha, ose nuk do kisha bërë një shkollë për kanto, unë sigurisht që në qoftë se do mjepi mundësia për të kënduar, ose në qoftë se do kisha vesh muziko, në qoftë se do djatë pak të pak të këndoja, unë edhe asaj nuk i them jo. Edhe një mesaj shumë i më fakt për këdo që në ndjenë. Dhe nuk i këtë njo, edhe një ofertë shumë të bukur, që lidhet një serial që shumë i njohër, edhe pse tani ka filluar. E dua shumë këtë gjë. Kjasë për Snobin. Edhe rolin të ndaty, që është një rol kërësorë, do të temi dhe këtë. E pare si u bërë pjesë. Dhe dy të asajlet ka qënë për ty, është seriali parë që ke marrë pjesë? është seriali parë një jetën time. Do më thënë... Eksperienca jo dhe parë. Eksperienca ime parë në kinematografi. Kemi bërë projekte, do më thënë, firma me metrazh shkurtër, por jo si kjo. Dhe si u gjënda njerë, si u bërë pjesë, si të duke si eksperiencë? Kërë shofë vetën time, themë, nuk e di, është... Më bëhet shumë qefi që... Po e bëjë, do më thënë, këtë punë dhe jam falenderuse ndaj të gjithë dhe atyre që më kanë dhënë mundësin.
dhe në fakt unë jam rastësisht e se dua ta ndaj, nuk mundem ta rastësisht. Unë u bëra gati për të konkuruar në Akademinë e Arteve për Kanto. Nuk më dha mundësia, nuk më futën, dhe thashë do ta hedh për dramë. Kot, e kisha domethënë, e kisha si mundësi të dytë. Do t'i që e fitova për dramë konkursit. Dhe besoj që kjo është, domethënë, kjo shenja ka qenë për mua. Tani, sigurisht duke bërë, kam bërë një super punë, domethënë, kjo është edhe një mesazh për të gjithë artistët e rinë, domethënë, që duhet të punojnë shumë për të arritur atë çka ti do me të vërtetë, dhe unë që gjendem këtu, domethënë, jam falënderuese ndaj Dalina Buzit, që është producentja, ndaj Olsa Bazit, ndaj Erdi Trenin që është regjizori, po këtu gjenda, edhe këtu në fakt rastësisht jam, unë e kisha parë lajmërimin që na duhet një aktore me këto parametra, por nuk është se ja vura shumë rëndësi se thash nuk është ndonjë format për mua. Por kolegu im Josif Sina e sugjeroi emrin tim, edhe më kontaktuan që të bëja një audicion. Dhe ajo tha kur më pa, tha okay, në rregull, tha më duket sa interesante, tha po duhet të bëj edhe një audicion tjetër. Në audicionin e dytë domethënë Dalina filloi duke thënë, domethënë, okay, do i bëjmë këtë ndryshim, do i bëjmë këtu, dhe ja, rezultati. Si ishte si rol? Uf. Se është absolutisht ndryshe nga teatri, ëh? Duhet ta kuptojmë që roli i teatrit, roli një personazhi në teatr është komplet gjë tjetër, te roli i një personazhi në film është absolutisht një gjë tjetër. Është një shprehje që ma ka mësuar pedagogu im Alfred Trebicka, në shfaqje ke tjona je lakuriq, që unë gjithmonë do ta them sepse më ka ngjelur këtu, sepse nuk e ngënjen dot publiku. Një komplet si ti je nudo dhe je, është ai sikleti i shfaqjes, është ai sikleti domethënë që je para tjetrit, si do ta sillësh problemin, si do ta tregosh historinë. Është prova finale, domethënë. Ndërsa ke shans të dytë. Ndërsa në film domethënë ke shanse sa të duash që ta ndryshosh, që ta bësh ndryshe, ta bësh më mirë ose ndoshta edhe më keq. Por ka një super ndryshim. Unë më përpara kam menduar që thash, okay, ndoshta s'është se ka ndonjë ndryshim të madh, po kur e provon është komplet gjë tjetër. Kështu që ne kemi marrë dhe feedbackun pozitiv, sigurisht ka dhe kritika që ne i mirëpresim, se është e kuptueshme. Është e kuptueshme dhe nuk ka shans mos të ndodhi, por kemi marrë një feedback shumë pozitiv. Më thaj një kritikë që mund të jetë bërë për rolin tënde, jo për filmin, flasim për personazhin tënd në Snob. Çfarë të kanë thënë? Çfarë mendonin të tjerët, ato që e kanë parë që mund të bëje diçka ndryshe? Kritikë nga publiku apo nga stafi? Nga profesionistët, pa. Okay. Unë do isha për publiku më tepër, se është ai syri që shikon që ty mund të mos duket profesionist, por deri diku është edhe publiku që i jep një lloj vlerësimi. Domethënë ishte një kritik që unë kritik. Tesa, personazhi im, Tesa tha duhet të jetë pak më natyrshëm, por unë nuk kam çasje më shumë. Se më natyrshëm. Më natyrshëm se aq. Unë tek Tesa kam futur edhe pjesë nga vetja, domethënë më shumë nga çka fus në teatr, kam futur ke Tesa pjesë nga vetja dhe më kanë thënë, nga ato që më kanë thënë, kam sjell një personazh që s'është par. Shumë herë. Nuk është parfarë, në fakt, po. Me që dhe të kam përshtypjen që do duhet të presim dhe seri të tjera, sepse është dhe vetëm seria e parë, dhe atë nuk kuptohet edhe nuk duhet të lëmë pasën dhe kjo. Seria parë dhe seria dytë janë prezentohen personajët dhe problemet që kanë. Pastaj seria tre dhe mbrapa duke, do më thënë, del historia që unë për vete, unë që jam pjesë e këti projekti, jam emocionuar kërë kam parë. Ndërsa, përderi se jam emocionuar unë që së emocionohem kur shohë vetën time, se nuk që nga shohë vetën time, dhe si se do emocionohet edhe publiku, sepse zhvillohet në gjarja. Skena më e vështirë që të zhdashur të realizosh tek seriali Snob, cila ka qenë buajtja më madhe që ke hequr? Nuk mund të them skena më e vështirë, por më emocionuese për mua. Në fakt se unë i marë parasysh vështirësit. Dhe them, okej, në regull, nuk ka problem pa ngrën, pa pirë, pa... Me orë të tërë, agjerime. Nuk e di, unë... Në shi, në djel. Mund të them që kam një muaj e gjysë pa gjumë farë. Mund të them vetëm duke bërë, po kur shef një rezultat të tilë, normalisht që nuk më intereson fare gjumi. Më emocionuese ka qenë skenat e mamin. Me mamin, sepse në rolin tim, unë kam vllajin tim që ka vdekur,
edhe babai që ka ndruar jetë, domethënë, edhe ai ka vdekur, dhe më duhet që në një moment të shaj babain, po këtë gjë, kjo gjë nuk bëhet asnjëherë, kupton? Edhe skena më e vështirë, domethënë, ishte t'i thoja babait tim të dier idiot. Nuk domethënë ishte, por që me atë e kalova me sukses, se normalisht jemi në aktrim edhe duhet ta bëj se s'bën. Edhe skena të mamin që të lutem, është ky meraku, domethënë. Marrëdhënia nën e bi në snob është, nuk e di, do më thënë, është super mesazh, edhe janë super, super skena të emocionuara, që, sepse i hasim të njëtë e përdiqme, edhe kjo gjë është shumë rëndësishme. Për ata që duan të shofin. Dhe që besoj ka shumë, ka shumë interes për këtë gjë. Ka shumë, dhe skena pak më problematike janë skena për të dashurin, e ke parasysh, kur të trathton, kur shkon në një tjetër. Po pse aty e vedetja? Pse? Qa ke po të... Aty s'ke nevoj për aktrim. Në kështu isha... Jo, jam shumë e nderuar që kam marrë pjesë në një projekt të tillë, sepse nuk është parë në televizionin shqiptare, dhe më thënë, por që është një format komplet tjetër, edhe duhet ta shohin. Deri në fund. Duhet ta shohin deri në fund. Janë 10 seri, janë 10 seri. Këtë jona më the që midis teatrit dhe filmit ose serialeve do zgjidhe gjithmonë teatrin. Qëndron kjo edhe pas rolit dhe provës që ke dhënë? Për filmin, për serialin? Nuk e di, por nuk mund të them jo edhe për ndonjë rol tjetër kinematografik, sepse është, siç e thash edhe më përpara, është shumë mirë që të thuash po për derisa i edhe i fushës. Edhe në qofse nuk i fushës, është mundësi shumë e mirë, do me thënë. Ne kemi, ka dhe figurant plot, që kanë aplikuar me të parën herë, kur kanë parë lajmërimin që duen figurant për serialin Snob. Edhe sigurisht që u kemi dhënë mundësin shumë të rinjve që t'jenë, pse jo, se nesër mund t'jepet një mundësi më e mirë për shëmbull. Dhe normalisht që duhet t'jenë falenderuës në një projekti sa do i vogël që t'jetë. Edhe le të bëj kjo edhe për ata të rinj që ndoshta kanë pasion, nuk kanë studiuar për aktrim, po thjesht duan edhe ta tentojnë. Ka plot mundësi. Ka plot. Kështu që edhe janë mundësi edhe mbi të gjitha shembull suksesi, ëh, që ja kanë dalë në ban. Sigurisht. Që një prov nuk është asnjëherë tepër. Sigurisht. Tani një detaj të fundit për gjithë ata që na ndjekin, për shfaqjen, kur do të mund ta ndjekin? Shfaqjet vijojnë nga data 11 deri në 14 nga sot. Edhe 3 ditët në vijim. Deri të dielën, po, në orën 7 në sallën Chekhov. Tek teatrit Metropol, gjithmonë. Teatrit Metropol, gjithmonë. Unë të falenderoj shumë për këtë biset edhe mbi të gjitha për këtë eksperiencë që ndave me ne, por sigurisht uroj shumë sukses edhe në vijim. Shumë faleminderit për ftesën dhe gjithmonë do jem falenderuese ndaj jush për të përcjell mesazhe dhe sidomos për fushën tonë. Kështu që ju falenderoj shumë.